Kryetari i Partisë Republikane Fatmir Mediu dhe njëherë është kandidati i Aleancës për Ndryshim ka zhvilluar takime me banorë të zonës së kombinatit në Tiranë. Gjatë fjalës së tij ai u shpreh se kryeministri Rama filloi një fushatë me fyerje dhe përbuzje duke anatemuar kundërshtarët e vet politik, si dhe duke sharë shqiptarët. Në takim me banorët e kombinatit, kryetari i Republikanëve Fatmir Mediu u shpreh se keq qeverisja ka ndikuar në largimin e të rinjve dhe rënjen të ekonomisë. Ndaj ai kërkoi vot për koalicionin e opozitës për t'i dhënë mundësi zhvillimit të ekonomisë. Një njeri që 8 vjet jo vetëm nuk ka ngjitur në një maj, po ka shkatruar çdo gjë që kemi ndërtuar në 30 vite demokraci. Shkatroi shtetin, pushtetin gjyqësor, shkatroi parlamentin, shkatroi qeverinë, shkatroi çdo gjë vetëm që ai të sundonte këtë vend me klikën e tij të korruptuar. Edi Rama nuk mund kap asnjë maj. Përveç se të qenit kampion të varfërisë në Ballkan, përveç se për qen kampion të trafikut drogës në Ballkan, kampion të korrupsionit dhe të mungesës funksionimit të shtetit në Shqipëri. U përpoj shkatronte dhe shpirtin dhe identitetin tonë si shqiptar. Si asnjëherë tjetër në historinë tonë kombëtare, që kur ka ardhur Edi Rama në qeveri, janë 490.000 shqiptarë që janë larguar. Mediu theksoi se programi i Aleancës për Ndryshim do ju mundësoj punësim dhe arsim të rinjve dhe zhvillim bizneseve me ujë të taksave.